Ilir Meta sot ikën në kosh dhe zgjohet merret me dekorata dhe pse gazetarët e pyetën për asnjë janarin, nuk u përgjigj, po çfarë përgjigjet Ilir Meta për asnjë janarin? Si prisni Ilir Meta të përgjigjet për asnjë janarin dhe çfarë mund bëj tjetër Ilir Meta përveçse të shpërndaj dekorata? Dekorata pa asnjë vlerë, pa asnjë kuptim, pa asnjë përmbajtje, që janë një tallje e madhe me ata njerëz që për fat keq shkojnë dhe i marrin akoma dekoratat e Ilir Metës, sepse janë realisht bosh në përmbajtje, bosh në kuptim, bosh në vlerë. Pse ai blogu thotë sa i mirë se nia që ishte shkaku u ngjit lart, u ngrit lart dhe më lart. Tani i jam përgjigjur shpeshherë kësaj pyetje. I përgjigjem prap pa asnjë problem. I jam përgjigjur shpeshherë, por i përgjigjem prap pa asnjë problem. Dhe ju them prap e prap e prap që Ilir Meta është zgjedhur president me votat e ti, jo me votat tona. Ne nuk kishim vota për zgjedhur president të Republikës. Nuk i kishim. Se po të kishim votat, sigurisht nuk do zgjidhim Ilir Meta. Por nuk i kishim votat. Dhe mes një të keqeje si ajo e zgjedhjes së Ilir Metës dhe një të keqeje tjetër shumë më të madhe si ajo e rifutjes vendit në një proces kaotik nga e para, ne zgjodhim të keqen më të vogël. Dhe për më tepër, me bindjen që t'i jepnim opozitës presidentin. E kam thënë një ditën e parë,